shumë vjetë para se me lindon, për provërit dhe kamës, në demonstrata masive, që si që dini, kanë qenë të fuqishme edhe dhe ferizme. Ferizme ka qenë ishquar për demonstrata dhe atë, jo vetë në vitin 68, por edhe në vitin 1989, edhe në vitin 1990, edhe në vitin 1997, edhe në ditë të sotë. Pra, është një vend i adhëtarëve, është një vend i njerëzve për cilët kanë kontribuar shumë për shumbin, në përmjet me primtarëve të shumë në dekadët e shekullit 20, deri tek dëshmorët e luftës së fundit të UÇK-s. Lëvizja dhe vendosje vepron edhe brenda institucioneve, edhe jashtë institucioneve, por në të dy këto raste, natyrisht që ne i kemi qendrat tona, por pa këtë kontaktin e drejt për drejt me juve, nuk mund t'i mësojmë më së miri se cilat ndërmarrje presin qytetarët që ne i bëjmë.